مصير ده شمسية فتاه سليمي لإميسيون الرفلكتا. لوكس برشندي تورتي بوي برشندي سيم على جيت شكوس شبنا شكوين تاني. فالم ديت ميسة تجي فالم ديت شم بفتسن يامك ناتسيك تو. فالم ديت شم. تي برنارة انيا كلينيكة شم تماظة انيا كلينيكة اكسلاواغانتة në Zvicër, që është klinikë e stomatologjisë, i kujt ishte vizioni për të ndërtuar dhe sa kohë dhe sa mund ka kërkuar për të ndërtuar kjo klinikë? Po, kjo ide u kanë shumë lehtë, se burrin e kam pronar të laborit, 3D Svistetal në Tyri, është në teknikë i stomatologëve, edhe që 10 vjetë është është pronari suksesshëm, edhe me qenë se jemi të dytë me profesionin e njëjtë, aty ka lindë ideja që të bashkëpunojmë bashkë, pse jo? E çfarë shërbime kryen klinika juaj? Në klinik, gjitha shërbimet të stomatologjisë, të më thonë kirurgi, implantologi, ortodonti, për fëmi, për të rritën, gjitha aspekt. Kjo klinik që njëhet si një dhe klinikat më madhështore në kantonin e Qirihut, a ka shumë pacientë shqiptarë që vinë të jo? Po, kemi ti për shumë pacientë shqiptarë, thuja një 80-90% kam vetëm shqiptarë dhe që jam shumë falemderuese që më mbështetin shqiptarët, edhe tujt normal që në vinë, në vizitojnë, se në Shpëtëmba ka gjitha nacionalitetet, po shumica janë shqiptarë. Shumica janë shqiptarë. Shqiptarë, po. Mandej po thojnë se po shkojnë për dhëmba tje, ndërsa ju keni shumicën e pacientave që janë shqiptarë. Shemësie, po, si janë çmimet këto? A janë, kanë shumë dalem çmimet e Kosovës nga çmimet në Zvicër? Normalisht që po. Kur asë njëherë nuk banë më krasu çmimet në qëfar do lloj lamie, më krasu çmimet i Kosovës në Zvicër. Se ora e punës është ma... Normal, është në sistemi nërishe, edhe rroga që janë nërishe këto në Zvicër, nuk krahasohen me Kosovë. Stomatologjia. A ndryshon stomatologjia nga e Zvicrës, ose e përëndimit e Evropës, nga stomatologjia në Kosovë, apo ajo që ndryshon është vetëm ora e punës së mjekot këto? Në gjdo ven e kanë sistemin e punës si pas venit vetë. Do më thonë, sistemi Kosovës nuk krahasohet me sistem të Zvicrës. Na kemi sistem tjetër, ata kanë sistem tjetër. Ndryshon shumë? Po, ndryshon. Si kush ndryshon edhe sistemi, struktura e arsimit? Gjithë shka sidomos në mjekësi. Nuk po tham që mjeki pre mjekit ka dalim, se ku do në bot që është, mjeki është mjek. A është në Zvicër, a është në Kosovë, a është në Indi, a në Amerikë, mjeki është mjek. E ka diturin e mjekësis. Po sistemet dalojnë, sistemet janë shumë ndryshme. A kemi ndu dojherë me shku, me dhënë disa kurse, studentëve sidomos në këtë drejtim, por me e bo një shkëmbim vlera është nga stomatologjia e Zvicrës me atë Kosovës. Se ndërsa do të ishë interesant për me njoftë edhe ata si është këtu këtë drejtim. Nuk më ka shku me një asë një hemë të thënë drejten, besoj këtë drejtë. Rishë ka shku me ndja me hapë, vetë një klinik, ka të të mabë, ndërsa do të ishte minjërë për e edhe. Nuk më ka shku me një asë njëherë me shku në Kosovë dhe me bashkëpunu ndoshta. Ki shku me një nëjë kusë për ndrytimin tem që jam si profilakse ose në ndrytim të hygjienës. Por Drisha, ke hapë ti një vetë një klinik të e njëhë mirë sistemin e punës në këtë ndrytim? Po, është unë një shumë një, po nuk mund është sistemin e Zvicrës me shku në Kosovë, nuk ka shansa. Por, qka duhet për një busqeshje hollywoodiane, një busqeshje që të shkëlqej, këta sigurisht e den?
Çka do të më rekomandoj pacientave? Po. Për një buqeshje shumë të mirë, të bukur, po. Në çfarë ki fjalën për këto vinier sa që bëhen tash, për tash, që është një trend edhe një modë. Këtu në Zvicër gjithmonë ja preferojnë pacientët njëherë ta ketë higjienën orale të shëndosh. Mos të ketë në dhamë të prisht, dhe më thëmë mos me pas dhamë të prisht, mos me pas probleme me parodontoz, me mishra, me higjienën e gojës. Atëherë, mujna me shku, mi preferu ose mi rekomandu diçka të bukur, më ngjitë facetat. Më ngjitë? Më ngjitë vinirës. Pa u kanë higjienia e gojës në regull, ose që fse ka pacienti dhamë të prish në gojë, pa u nërë që ata dhamë, nuk i preferojmë diçka të bukur. Si i prish? Po do në me thonë që së pari duhet me qenë shëndeti i dhambit, po. Pastaj ajo buzëqeshja me shkëlqen. Qashtë, sakt. Apo me ndonë, sepse nuk duhet me mendu shumë në estetik, po duhet me koncentru në shëndet? Po, estetika vjen mas shëndetit. Njëherë, o shëndeti, pastaj estetika. Tana estetika, në qofë se ki fundamentin e gojës, do më thonë, e ki ashtin e gojës, ose mishat e kitë fort, hygjienën e gojës e kitë të mirë, nuk i dhëmë të prisht, atëherë mund është me shku një hapë për para me bo diqka estetike. Nuk mund është te, kur të ki probleme mishat dhëmëve, ki qesin dhëmë gjak, ki parodontoze, edhe me shku të mje kemi thonën në gjithë me facetat, nuk shkon, se s'ka efekt dhe nuk është një pun afagjate. Shemësie, kur jemi të estetika dhe shëndeti, a jemi popull që e shikojmë si shumë estetikën? Po. Jemi? Jemi, në duki në këqyrim shumë. Në kam vetë kjo pidasma. Pidasma, po. Nuk shumë shumë duke vjën. Shumë. Po, nuk është edhe keqë, më thonë drejten me këqyrë dukjen, se tash kanë hinë trend edhe për këqyrim ma shumë busqeshjen. Se, pa marë parësysh sa flukë të bukra me posë të makjok. Nëse më nga në busqeshja. Kur ta kini busqeshje të mirë, e reflektan edhe atë pozitivitetin, se kur ta ki busqeshjen të rahatshëm, të mirë, të shëndetshëm, reflektan e bukur. E vërtet, busqeshja luan shumë rolin në jetë. Cili është ai dhëmbi, i cili shkakton problemet mas më dhaja në gojë? Cili është që një mjekësia, cili është ai dhëmbi më problematik? Problematik, të ashti, gjdo dhëmbi pa qëndrushëm, si e lëherë do kur probleme, po në gjithë mund thamë, ose thujnë, krejt mjekët, kur gjendja hygjienës është e keqe, nuk mirë mbahët si pas rekomandimeve të mjekëve, herë do kur kime pas probleme. Kështu që hygjiena mungon. Unë gjenja sjellë probleme në qëfë se nuk është e mjaftushme. Qëka duhet për një higjienë të mirë? Minimum një herë në vitë me shku të mjeki, me kontrolu dhëmbë, me bëni pastrim. Edhe tana puna kryesore është në shpe, si pacient dush më kujdes në shpe shumë për dhëmbët, mi la minimum dy herë në ditë, si dhe mos një herë janë me gjesë, janë mramje, unë e preferojë ma shumë mramje, ti pastrojnë dhëmët si që dohet, si që e baj planin gjdo individual për pacientin, do më thonë me brushka interdentale, me pej. Për një me cilat janë brushet matë mira, shemësie se kur po shkoj me blej loj brushe, por nuk përdi që la është ma e mira, cilën e blinë ti për vete? Unë e kura proksi kam. E që se ke marë një brushe këto me vete? E që, na faka, po... Unë i preferoj shumë kura proksit, ose Meridol. Po për ndryshe, pa ma përësë shpa marke, është shumë më rëndësi më konë brushka e bute. Brushka e bute? Brushka e bute, pa marë përësë shpa marke përdorë. Po, qka i këshilan prënd, ti e nëndë dy fëmive, qka i këshilan prënd të shqiptar, që cilët përna për cilin, për shënditin e dhëmbëve të fëmijëve të vetë, se unë për shembull kam përkthyer shumë prindve. Po. Dhe gjithmonë
shumica e fëmijëve tani kanë dhëmbët e zi. Dhe askush nuk e di se kjo vjen nga shumica, me sa më kanë thënë mjekët, vjen nga sheqeri, nga pijet e ëmbla, apo nga ushqimet e ëmbla. Çka i këshillon ti? Unë prindve sefte ju rekomandoj mikqyr dhëmbët vetë, mikqyr shëndetin e vetë njëherë, hygjienën e vetë, edhe ashtu ja trashëgon edhe fëmijës. Kur prindi nuk i pastron kur dhëmbët në shpe, ose nuk e sheh fëmia kur me brush dhëmbëve, ose ti pastru nuk i jep shumë rëndësi gojës, edhe fëmia nuk e merr. Nuk e merr atë trashëgim të prindve. E dyta është do të sheqer me kontrollu pak ma shumë prindit. Ky ishte shumë një mesaj i mirë për shikus, të me thonë prindi nuk duhet vetëm me e këshilu fëmin. Po duhet edhe vetë më konë shembl për fëmin. Si kur gjyç, por duhet me qenë vetë i mirë që fëmija me e kopju. Qashtë? Ke dhe një mesaj shumë të mirë. Shembl për fëmit është prindi. E mande e dyta, diçka thaj se nuk... E dyta, sheqerat, mishmong. Normalisht që nuk mundesh më smidhon kur gjatë amel thëmije, se ka një ako qef thëmija me pi diçka amel ose me hong, është krejt në regël, po me një masë të kofizume, do më thonë me ditë kur mi dhonë amel, edhe normalisht që do të dhe prindim ja kontrolu thëmijes gjendjen orale, të kujës, api pastron mirë, me shku edhe njerë mja pastru edhe vetë. Këtu e ndo gjana që mësohën. Shemësia, si që këshilu fëmitë, tëse zakonisht janë fëmitë që nuk din me i pastru dhëmbët mirë, dhe duke mos e ditur mirë atë mënyrën, se si me i pastru edhe i shkathrojnë dhëmbët e tyre. Si duhet me i pastru dhëmbët, që mos të prishën dhe mos të dëmtohen? Po, fëmit zvicër zakonisht mësojnë edhe në shkollë, si me i pastru dhëmbët. Nuk e di në për vendet tona? Sa për në Kosovë nuk e di, por gjithmonë edhe të thëmija është më rëndësi më konë brusha e butë. E butë. E butë, edhe për marë këtë lapsën venë brushës, dhe me thonë thëmija në shkollë e mësojnën prej të kuqës, prej mishit dhëmbe, të poshë me pastru kështu, qëtë mënyrë. O këpëta? Po, po. Edhe ka funksion, dhe me thonë, obre flehen. I ruan, si përfaqen? Si përfaqen, mi pastru kështu dhëmbë. Sa të ka furtës me pastru, por kur të rritët fëmija ose të rritët, nuk e përpëraj këtë metod, se nuk i pastron bashkë si dohet. Metoda tjetër është rrotullakat vaqel, dhe më thonë që shtu me pastru dhëmët. Rrethet vogla, kur të brusha e bute, mund është normalisht edhe shtu ka njëherë, rrotullakat vogël, ka një akështu se nuk e dëmton mishin e dhëmbëve në qofë se është brusha e bute. Në qofë se kitë fort, me këtë metod, qëtë mishin e dhëmbëve gjak. E lëndon edhe më shumë, po. Falim diri që. Por, për ma shumë informacione në të na vizitojnë pacientat në klinikë, ja spjegoj pak ma nërishë. Klinika quhet Cani Erse Am Kreuzecker. Ashtë në Shprajtën Bakë? Në Shprajtën Bakë, po. Në kanton Cyri? Në kanton Argau. Në kanton Argau. Se Shprajtën Bakë është në Argau. Ashtë në mes, aty kantoni Cyri o Argau. Shemësia, sa herë në vit duhet me i kontrolu dhëmbët, edhe kur nuk kemi dhimbje? Njëherë në vit preferohet. Në arë të mjekimi kontrolu dhëmë, një pastrim thjesht, po në vajtë edhe prej gjendjes të pacientit, në qofë se është një riziko pacient, dhe të marë më shpesh të na vizitaj. Kur është riziko pacient? Janë parodontoze, që vujnë prej ashtit, prej mishit dhëmëve, kanë shumë, ju qesin shumë dhëmë gjak, ata janë riziko pacientet që do të marë më shpesh në vetë më na vizitu. Shemësia implantanti, kur edhe sa zgjatë edhe kur rekomendohet? Implantatin e rekomendojnë të pacienta që jemë mungon një dhamë, ose të pacienta që nuk dojnë me pas proteza në gojë, diçka që me heke me qitë, po dojnë diçka fikse,
Ata preferohet implantati. Po implantati vënohet vetëm qoftë se pacienti nuk vun për një smundje, nuk vun prej mungese higjienës gojës, dhe më thonë nuk ka dhëmë prish në gojë, ata preferohet implantati. Nuk është vetëm mungon një dhëmë ose me shku me qitë. Dosh mi pas do pikta, do pika kryesore që mundet më vënuin implantati. Puna e stomatologjisë, puna e dentistit, por edhe kjo profesioni që bënë ju në këtë drejtim, a është e njajtë si në Kosovë, si këtu, apo si kur të pak më parë, është struktur tjetër? A është e njajtë a punë, a nëzirët dhëmbi njajtë me metodat si këtu, si kur atje? A vënohet implantati si kur këtu, si kur në Kosovë? Po të ashti une... Me që si jam mjeke. Po, nuk jam mjeke, po një doktoreshe një klinike. Po, jam një doktoreshe një klinike. Unë besaj mjekët janë krejt njëjtë, thash edhe me hetë, po sistemi është nëryshe. Sistemi është nëryshe. Na kemi pas pacienta që po tregoj, ka ardhë për me bëjë një ofertë, për me bëjë një lutje, për një implantat. Edhe mjekë ja spjegonë, krejtë. Qka duhet me pas, sa kushton, krejt këto sene, dhe thot, oke, em da kërë qitë me për një implantat. Dhe i thot, doktori, qysh më tatë, qitë një implantat, sës mujim shpejt e shpejt. Pse më burë, thot, në Kosovë më kanë vënue, qatë ditë këmë shku, qatë ditë më kanë qitë. Shka është puna ju i kështo. E jem të sene që shkujnë pak ma gjatë procedura në Zvicë. Duhet më ngutë. Këto, si do mos në Zvicë, po. Pse thuhet në gjdo dhëmb është një jetë, a ka dhëmbi shpirta, zemëra, që ka në puna? Normal që ka, ka zemër, ka nervë, do më thonë gjdo dhëmë ka nervën e vetë, që lidhet me pjesë trupi tjerë, kështu që një dhëmë i prishtë në dikon shumë në organet tona në trup tonin. Do më thonë një dhëmë i prishtë në dikon në shëndet? Normal. A është, a e ka gjdo dhëmë, është i lidhur me një organ, apo si e... Po, po. Qështë një dhëmë bërti? Qdo dhëmë është i lidh me një organ. Këto dhëmë bët e fundit, kam dëgju që nuk është mirë me i hek. E disa mjek nuk shikojnë fare kër i hekin. Se nuk bën me i hek ato dhëmë të mramë, që thonjë? Kër të bëjnë probleme, do të mi hek. Po, dhëmë të fundit janë të lidh me nerve. Në qofë se nuk din mjek të mi hek mirë, në një mënyrë profesionale, mundët më të lëndu, mundët më të apikrit qatë anë se ku gjindët faqja. Për atë, arsye do të me pas shumë respekt për mi i ka të dhëmë të fundit. Edhe do të më kone në i aftë për atë punë. Për kuptonë, jo gjdo mjek mundët me ba një kirurgi. Do të me pas provoj punë. Me të pyjdi shka privatë. Hajde, unë nëse. Që na në Shqiptarët nuk mujnë, pak papit privat. Sumën, okej. Ti e nonë, grua e martuar, i ke 2 fmi, je drejtuese një firme shumë të madhe në Zvicër, si po mundesh me ja rritë krejt? A kena i herë kotë lirë? Po, kam kotë lirë një herë njoftë e djela, për ndryshe më ndymon shumë burri, dhe më thonë menagjimin e fëmijëve, shtëpisë, më ndymon edhe ai. Po, sa do që më ndymon, janë dosenet që grave kur nuk e heken për duerve, kur asë njëherë, po, mirë. Qka punon burri, qëli është profesioni ti që pas ka kohë me të ndihë mua dhe ty? Se disa burra dhe me dash nuk kanë kohë me në bështetë gruën. Ato nuk muj me kuptu, asë nuk muj me thonë pëse që i shtek, po unë me burin teme kam shumë një gjumët përbasht edhe kuptumi shumë një me njëjë tjetër, një me si shok, edhe normalisht që mbështesin shumë njëjë tjetër, një një mënojnë, i një mojmë, edhe kaqë. Sa i përket që kam përnojnë burin e cika pak ma heret, që unë është teknik i stomatologëve, edhe me provoj punë, thuja, që 22 vjetë, e pronar, është që 10 vjetë pronar në Zyri, laborin e vetë. E
ka laborin e vet. Tash ti firmën tënde, ky firmën e vet. Po, punojmë me njëri tjetrin. Po, a kishim ujtë me punu të dytë me një firmë, se zakonisht nuk është mirë me punu bashkë qifti, edhe në shpi bashkë, edhe në punë bashkë. Qëka me ndonë të, ju bashkëpunoni, por nuk keni në një firmë. Nuk keni firmë në jugja. Nuk keni firmë në jugja. Do më thonë, aj është punon firmë vetën, do më thonë në atë specializimin e vetë, edhe unë jam menaxhere e klinikës, për nuk do më thonë, aj nuk ka lidhje me klinikë, ose në jemi një, thuja. Pre nga vini nga Kosova? Unë jam Suharikës, do më thonë e fshatit Krekoc, rrethinë e Suharikës, edhe i përshëndes krejt Krekoc Ali që për në gjekin. Kurse jam e martune? Sepse edhe unë jam nga Ferizaj, kam lindur, jam rritë Macedoni, andë i kemi dalë Ferizaj, por më kanë thënë gjyshim se originën e kemi nga Suharika. Ma mërmenja, se të që shumë zojët. Apo shkojnë shpesh në Kosovë? Shkoj një herë në vitë, që tash. A ma mire një Kosovë në Zvicrën? Zvicrën normal, Zvicrën. Hajtë thumi spontan, dy qytete nga Kosova. Suharika dhe Prizreni. Po mi thuj dy vende turistike në Shqiptarve. Në Kosovë? Në Shqipëri, në Kosovë. Turistik. Kaloja Prizrenit, po më besa dhe... Shumë mirë. Të më në onë e përdi me thonë, po ku shkoj më skijat, a është në Brezovic, në Brezovic, se që e është prejeta. A po shkoni në skije në Brezovic? Jo, nuk shkoj në burë, jo kanë që tash, ka kalu shumë mirë. Onë zakonisht dimë nuk shkaj kur gati në Kosovë, e përfrajë ma shumë verës. Te kaloja, është bukur? Po, është shumë bukur, më pëlqenë panorama e Prizrenit, është mirë. Aty është kaloja, ma ndi është një restoran, ofër kalas? Kërë jam konë herë, në fundin nuk ka pasë restoran, sa më kujtohet mu, po në është ta me kuën. Ka dhe restorante. Unë e kam një fjallë, shpesh të ujtë se ne që jemi në mërgim nuk banë me u përzi atje në punët e Kosovës, unë e kam shrujt njëherë një fjallë, atë dhe ju është një kala e shajtë. Sa ma larë që je, atë që ma mirë e shë. Sepse kur je në kala, ti s'munësh me po kalanë. Ti duesh me u ljargu për me po kalanë. Ashtu. Po shkoni shpesh Kosovë, këtë ju pyta, por kur jeni në Kosovë, ma shumë rënë të në Suharek, apo për nga e ke burin të? Jo, të burin ra vetës, normal në Celin, po dhe i vizetoj familjartë në Krekoc. Kam qefë se që ka në Kosovë me shku në Krekoc, nuk e lam pashku, se në dhe një jam linjë. Fshati. Po, fshati, edhe është një fshatë i mirë. Ju, Suharek, keni shumë qka i keni dhe në Kosovës. E keni hipodrom kompleks, vendi ku do të mbanë garat e kalërimit, Shirok të Suharekës është hipodromi kuajve. Mandej, e keni Golden Eagle, e keni edhe buqësin e zhvillume. E kemi rrushin e Suharekës. Rrushin Suharekës. Po. E këtu ti e ke bo klinikën matë madhe në Zvicër. Qka u borë një Suharika, a ujin e keni qasht mirë, qasht bekus? Po, jemi njerës punëtore, dojna punën edhe me puni arrit një e gjitha. Me puni arrit një e gjitha? Puna fol vetë, nuk kam shka me fol për Suharikën, kështu që i përshëndes kretë. I përshëndes edhe une. Shemësia a e një traditët e shqiptarve? Po, normal, jam rritë me tradita. A ke dëshirë kur shkonë në përdashma? Kur shkonë verës, zakonisht ka shumë dashma. A shkonë me dëshirë në përdashma? Shkoj, po, normal. A ke vesh dimia e lek? Veshë. A ja ke marë dorën verës? Po, normal që jam marë. Ja ke marë? Po, normal.
S'është marrë me marrë, është tradita jonë dhe pse ju vile me gjithë shef. A din me gatu shqipte? Ushqime tona, për mendoj. Ushqime tona, une nuk jam shumë një kuzhinjere mirë, thuj. Nuk e baj me qef, jo, po që ato sene që i baj mirë, besoj me shqie. Nuk di shumë, po që ato që i baj mirë. Atë merë mali atje për ushqimet, e kur mblidhmi gjithë mrami e virës, edhe shtrohet flia, edhe kotat cakrohen. Atë kujtohet ajo pamje e fundit, kur jenë do nga një darkë dhe kanë bitë kotat gjysë. A ke malë me u këthy shpesh në Suarika, po në... Normalisht që ka malë, po... Më të thirë dikush më ta qitë një fili për qefi me thonë ajde shënësie. Mesaj. Po, mesaj më më pritën. Po, normalisht që këtojmë. Merë mali shumë për velindje, për familjartë, më mledhë, një lafë, më abetë. Onështë mirë, onështë një kujtimi bukur. Po, besaj që kur të kalon kjo ku, do të shkoj edhe të vizitoj krejtë më rëmë. Sa ka ndiku pandemija të puna e dentistit? A kanë guxu njerëz me ardhën? Po, normal që kanë ardhë, se dhimë të zunën alë kërkosh. Po, më doket edhe prej kësaj situatës, që s'kanë pas njerëz ku me shku e ku me dalë, më doket e kanë gjetë një mënyrë me shku të dentisti, ose me shku të frizerka, na për kosmetika. Me gjithë një arsye. Po, me gjithë një arsye me dalë, edhe kështë që nuk jemi kanë keqë. Kam dëgju shemësie se nga dhimta e dhomit ka njerëz që kanë marrë infarkt. A mund t'jetë e vërtit kjo? Po, dhimta e dhomit ose një prishje e dhomit që ka një infektim shumë të madhë mundet me pas infarkt në zemër. Në zemër, dhombje. Ose në trunë. Ka sene. Po, a mujnë me ndiku ushqimet të tona cilat janë ato ushqime që ne duhet t'i kishim hekur për shkak të rrutje zëndëve? Po i tashti baklova, koshe qërë, thuja, dë bombardan, po gjdo sen leot me hangër, po leot me një mas. Gjdo sen që të prënd bandam, si shqeri, si shka do të shoft, kështu që masat do të më kanë. I marë masat ushqime. A ndikojnë vetëm sheqeri apo dhe ndyrna të dhëmbi? Të dhëmbi ndikojnë ma shumë sheqeri. Sheqeri. Po, kur ti pastra njëri dhëmbët, ju rinë gati, s'ka problem. Pse ke vendosur pikrisht të mirësh me profesionit që ka të bëj me dhëmbët? A të ka ndhim dhëmbët shumë ma... Po, ne du shumë profesionin temë, edhe ndina shumë mirë, nuk muj me paramenu me bo një profesion tjetër ose një hobi tjetër, kështu që kur ta ba një pun me qef, me vullnet, pse jo? Fëmite, e dojnë profesionin e juva, kujdesen ata për dhamë të vetë? Po, e dojnë shumë edhe kujdesen. A i pastrojnë dyherë? Po, i pastrojnë, më thonë drejten ka një harojnë, po, ju rigati ose i marë në klinikë, ja pastrojnë, kështu që edhe thëmija do të marrë të dentisti ose të mjekje dhe mi pastru dhamët. Nuk është vetëm të më dhajtë. O dhe thëmijë me imësu të si kujdeset njëri ju për dhamët. Une kam pa në Zvicër shpesht njërës të dhe në për restorane, gjatë kohës të drejkës i kam brushat me vete dhe vrapojnë të në toaleti dhe i pastrojnë dhamët. A me ndonë se janë Zvicëranët shumë përkushtumë në pastrimin e dhëmve? Po, janë përkështun, po na nuk pjo thamë, në pacienta më bo zvicëra me një në atë mënyre, me i marë qektat me veti, ose brushet, me ngojt në për restorante, po mjafton, bele ko qkoj në shpe, mi pastru dhëmë, mos ma arru mi pastru. Aja mjafton për fillim. E nëse nuk e ki brushen me veti, jemi një vend, nuk ka brush. Qëka me bëshim si e? Po ti nashtë ta pare se me dali ki pastru dhëmët. Po që e gjindesh për një vend edhe kallë dhe situata jeta? Edhe s'ke brush, qëka me bë?
Po tash në vaj çfarë lloj situate je? Kam dëgjuar dikon se më ngron një moll, është sikur më pastru dhëmt, është e vërtetë? Nuk është bash çash saktë se molla nuk ti pastron dhëmt, po bile jep një fresh gjë. Një far fresh, po. Ja. Yeah. Sikur një sakez ose çish i thoni. Po diçka freskë, po. Po do më thon në qofë se je me një vend, ka ndohë diçka, je kem bejt me një vend, je bloku, nuk mund është me e qëtu tje, brushën se kem me vete. Qka me ba për me imbrojt dhëmbët? Ushimin e ke, veç brushën se ke? Ushimin, po në vajt ashtë ti mishpon këto senet që të bëjnë dam, edhe në vajt përsa ditë i aty. Nuk do me thonë tashti për 2-3 ditë nuk e ki arru brushën me veti, pa marë për arsye se ku je sot për sot dhe gjanë brushën. Munesh me shku. Kjo është arsye temi, nuk përdi që ka me thonë. Jo, bje një bore madhe, kem betur je bloku në një vend, edhe s'ka brushë, s'punën asë gjë. Po të nësë kja së ushim më hangër, se ku ki ushim me ble, ki edhe brushën. Ki edhe gjanat për veti, personale me ble. Jo, i gjindesh në një shtëpi, në një restoran, ki me hangër me pi, po brushë nuk ka. Po na për restoran? Jo, në të për të gjitha. Jo. Nëjse shimë... Po nëjse, kjo është një tim që... Nuk, besoj që i ndohë, ndërsa dikuj, po... Dishta me ndjira te nga te se qka është që e zavendëson brushën, këtë... Po se zavendëson asë gjë. Po, me hangë fruta, me hangë mollë si që cekë edhe te, me pi shumë ujë, mësë me hangë shumë sene që dikujnë. Am të regonë si pacientë, pse duhe me zgjidh pikrisht klinikën tënde, a pse e ko emrin e malë, apo pse, cila është ajo arsyja që ti ma preferon me zgjidh pikrisht klinikën tënde për shërimin e dhëmbëve të me? Une nuk më imi thonë asë kujtë, hajde do në më shko dikon tjetër, kështu që pacienti vetë e ndjenë atë grotësin ku njët a i mirë, edhe aty në qëkonë. Nuk më i me thonë... Kryon në besimin. Do më thonë edhe unë jam pacienti dikun, edhe unë i kam arsyet e mija pse shkoj dikun. Kështu që edhe pacienta që vinë të nanë, që na besojnë, e ka një arsye, se vinë për neve, edhe ndihen mirë, kjo mjaftan besoj. A ke mjek shqiptar në klinik? Po, e kam një mjek shqiptar. Shemsia, duhet me pagu pacienti me njëherë kur të vjenë, apo e aso një pagesën shpe? Në qofë së është shmimi që e kalon një farë tarife, atër po... Ja dërgoni pagesën shpe? Për ndryshe gjanat vogla si pastrimi një kontrol, atër paguin direkt. Unë kërë kam bërë informacionin në faqen e emisionit reflekta, se do t'jeni musafire, kam marë shumë mesajet të mira për ty, jo vetëm në komente, por edhe në messenger, më kanë thënë se ku do që keni punu, se kështë punu e edhe në për ordinanca tjera, gjithmonë keni reflektu shumë pozitivitet, jam habit me sa mesajet mira kanë shkrujt njerës për tyje. Komplimente, kjo është për ajo vlerë për të cilë njeri ju mundohet. Nga shqiptarët në Zvicër, kështë shumë komplimente. Faleminderit që dhe... Për shqillët e mira që i kenda i njerëzve. Faleminderit, unë nuk e di me gjitha njeri që foli shumë qëtë, jam shumë e dashne, edhe në ashtë thonë kjo që vlerësoj njerëzët. Vërtet njerëzët e vlerësojnë. E vlerësojnë, sinceritetin. A frikuar në fëmijët kur vinë me i pastru dhëmbët? Jo, nuk i kam frikuar asë një, si kam frikësua asë njëherë. Qëka ju thua fëmijëve për mes me u friku, si o ahje ka të frikën? Po në kur asë njëherë nuk i kom tremë fëmijën, që i kom marë dështa me nëjë kontrol të mjeki, me thonë, ola të se qëta zhvjen doktorit e emë një njëksi, më stani zonin. Po gjithë mon jam onu, mja spjegu. Me të mirë. Me të mirë, edhe ka posë rastën, edhe në klinikë tonën që ka nardhë nanat me të mi, edhe u këndosh nana me nëjë që një dhamë, edhe ja banë të mi, ullë që aty më stani zonë, si që të zhvjet doktorit e epni një kësia dhe. Që ka i gjithon të? Edhe unë, hi atë të dhëmë, më falë,
Shkaj thove, po më zëtë të thmirë, kështu se a i bollët të tutë që ka ardhe na dhe me tutë, me një kësi jaj nuk kam ardhe, kur më ullat të ku je ullëte? Do me thonë, fjallur i ka shumë rëndësi të thmija. Fjalla është ajo po, që e, mund të... Shtë që sa ma botë me fole, dhe sama kemi thmi që tutën, edhe i përgatisën desa të vjen puna për mi ule me boni trajteme, dhe ju thamë nonave, hej, të shpia, falni mirë me thmit, meni me thmi, kemi me shku të shëmsia, u shëmsia kam në dhoni dhërat bukur, oh, kur të ndrej që më dhëmë, edhe qaja me tot ka pas shumë efekt të thmit. Dhe më thonë, kanë ardhë patute dhe kanë pas mendimin qëfar dhërat e kam ju dhonë one, masi ta krinë trajtimi. Disa ordinanca, disa klinika, në për Zvicër, japin edhe e fëmive nga një lloj mirënjohje, si diplom, me një vizatim shumë të bukur, dhe ku shkruhet, ke qenë trem, ke pas guxim, motike, edhe ju japni të tila? Po, edhe na i kemi ato, po ne ma shumë pak, kam qef edhe dhërata mi dhanë. Dhërata? Na i brusht, na i sesh. A gëzohen? Po, po, gëzohen. Ata do të mbetën për jetë pacientet të? Edhe, ka posë se në gjdo pacientit vogël, gjdo thmi ju dhanë dhërata, edhe kur t'ja dhanë dhe boksin me mona i loder, e morri një edhe më këqyën si të hajtë bërë mërë edhe një zë këtë. Në anë sa të doni se të shqiptarë t'jeni. A ju shqyën si të? Po, shumë, tepër. Edhe mund pëlqen shumë kur thmija vinë me qef edhe të keshin, se ajo është i shka një pacient nuk din, është i sinqertë, në qofë se thmija vjen me qef. E kështu që pacienti më i rëndësishëm për një të ardhme është pacienti vogël fëmija. Shemësia, kemi ne edhe njerës tonë që nuk e din gjukon, që ka janë martuar, që ose kemi edhe gjeneratat e vjetra që nuk e din mirë gjuhën gjermane, a janë faleminderues këta kur vinë te ju edhe e shprehin dhëmbjen shqip? Po, do me thonë ka pacienta edhe në telefon, a falni shqip, po falmi shqip, do me thonë aty fillon kontakte, aty fillon... Njohja? Po, njohja dhe njën shumë mirë. Pse jo, kur ta ki mundësi me shku dikun me falë shqip, pse? Mos me shku. A ke edhe pacientë shumë nga Suarika? Po, kam. Nga Suarika? Po, kam. Bele, kretë një ofshëm për mdallin. Kretë daje teze. Kretë ko shumë valor të vogët. Ko përshkojnë një dhëmë pritjes, e kam edhe shumë problem të shushmithje pacientët, se kjo fjolla zotërijës, zonja në mungon pak e sa ti. Nuk e përdorim ne. Nuk e përdorim, në gjithë mënë e kom përdorë si datë ose batës. Po ta është si shef që shme him në dhëmë pritjes, mi thje pacientët bërë që vilana, sa i dodë. Do më thonë atë të mes pakës. O edhe mund përqenjë shumë shprejet dodë, ose bacë, por nuk i duke të shprejet gjagji, ose gjigji. Se në duke që gjagji, i thuet një njeriu që është te për në moshtë vjetër, te për në moshtë madhore. Unë i shofë sot e përdorim për pak gjagji, ka dalë gjagje një liu si ka ende 55, për i thu gjagje. Gjagje, pa ndaj populli thot baca Adem, baca Anton, baca kemi Adem Demoqin, baca Adem Demo, baca Adem i thonjë Adem Jasharit. Kjo është ajo që populli e ka gjetë, mënyrë më të bukur për një drejtu dikujt. E jo gjagje se gjigje. Do këtë kjo gjagje dhe gjigje si kur nuk i përkojnë asë një moshe, e bacë dhe dodë, më përqinë shumë. Jo, këta kam fakt. E që pojtë bacë e kjevo e këti dhe rendin të ashtë? Po, kjo është pak edhe një edukat e prindve, të mësojnë prej si thmi që shmi thirë matretit. Edhe këta gjithë më nona. O kushtë kam su ty me thonë bacë? Nona, më ka nejtë shumë gati, nona, ka ndiku shumë, do më thonë, kushka isha dikun me nejtë, i thësha nemër, i qiko, ka dole ti nemër, mi thonë, do të në baca, është me i madhë. E kështë të që, jam su baca se do të. Me inderu një arzit. Po të ashtë e pacientat problem, se une, po këtë fjole zëtri edhe zonë, një ko që e kam në shprejhje. Asë unë nuk i dua. Edhe të shumë mesë, edhe njështë nuk janë. Edhe unë kam që e a, nëse nuk është ma i vjetër se unë, atëherë, zdi, e nderuar. I tharas nëmra, që janë mocanikat e mi, i tharas nëmër, po këtë të matë më shumët, e kemi pak probleme.
shëmsia historiku i smundjes tek pacientat. A ruhet, a është e njajtë sikur që kur shkojmë te mjeku i shtëpisë, edhe ashtu edhe kjo historiku i smundjeve dhënve e protokollet po mënon ti. Po protokolli kur ka qenë ai pacient? Po. Ajo historia. Në Zvicër gjithmonë do shmiroj këto protokolle si protokollet e pacientit, sikur higjienës. Për çdo send ti më shumë ki protokolle se sa do me thoni për një qërume. Po, 10 vjetë janë arhiv që do të më mbrojt. 10 vite? 10 vite. Pas 10 viteve ato fshije, më ndej. Po, tash janë krejt digital, do me thonë, mesin më shumë, po. 10 vite do si pas ligjit më konë në arhiv. Faleminderit shumë, shëmsie, që ishe pjesë e emisionit Reflekto. Jo vetëm që ishe këtu, por sikur që ja thash nga mesazhet dhe komentet që i ka marrë, ti ke qenë gjithmonë reflektim i bukur i kësaj shoqërisë tonë në diasporë. Nëse ke ndonjë mesazh për publikun, mund ta thuash. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi me pas një intervju me ty. Faleminderit shumë. Mesazhi për krejt shqiptarët në të na vizitojnë në Zvicër, në të na ndihmojnë njëra tjetrit, pse jo, janë mundësitë, kështu që mirë se vini. Mirë se vini, po thoni jo, edhe unë po thamë mirë se ju gjejmë, edhe unë do të vi në klinikën e juaj, u pafshin gjithmonë për të mira. Faleminderit gjithashtu. Shikoj të nderuar me kaq, po e përfundojmë emisionin Reflekto, miru pafshim në emisionin tjetër.